Entjeri punimeve tashmë ka marrë formën e plotë dhe punimet për rehabilitimin e mulës së kura e Bunës vazhdojnë pa ndërprerje. Pasi është hapur regjisi përfaqja e ndërtimit, aktualisht është duke u punuar me sondat, ku më pas do të vendosen kolonat për të vijuar me proceset e tjera sipas projektit. Ky kantier shënon edhe fillimin e punës për zbatimin e megaprojektit të hyrjes së Shkodrës nga ura e Baçalleku dhe deri në rreth rrotullimin e bypassit, I prezantuar muaj më parë nga kryetari I bashkisë Benet Beci. Projekti për rehabilitimin e molës së kura e Bunës financohet nga qeveria shqiptare me fondin 965.366 euro. Me zhvillues fondin shqiptar të zhvillimit, ndërsa përfituese është bashkia e Shkodrës. Afati I përfundimit është 3 muaj, ndërkohë që pas këtij projekti nis zbatimi I projektit të dytë dhe kështu me radhë, që do të thotë se puna në hyrje të Shkodrës nuk do të ndërpritet më, derisa të realizohet I gjithë megaprojekti, sipas fazave të parashikuara nga studia projektuese dhe qeveria shqiptare, që garanton edhe financimin e tij. Në të njëjtën kohë do të punohet edhe me segmentin e urës së Baçallekut Harku I Bërdicës për zgjerimin e kursive me qëllim rritjen e kapacitetit të trafikut në hyrje, dalje për të mos pasur bllokime të lëvizjes së automjeteve apo rrallë të gjata në trafik.